super aplikacioni digital. Shih gjithçka që të pëlqen, kudo ku ti dëshiron. Përjetoj gjithë emocionet. Me familjen, me miqtë. Me plot argëtim si kur më parë. Më jashtëzakonshmja, mjafton vetëm një abonim për të parë deri në 3 ekrane njëkohësisht. Argëtohu maksimalisht në gjithçka që ofron aplikacioni digital, kanale televizive, video on demand dhe Ketchup TV. Abonohu në paketat OTT deri në 40% më lirë. Digital, pjesë e familjes.